Zonja një shohe nëse mundeni me jep një prezentim për veten, biografi të vogël, edhe diçka për familjen e juaj të parë. Unë jam një shohe Azemi, nga fshati Logj i komunës e Pelës. E njohur si politikane, si antar dhe aktiviste e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe frumë të grusë të Lidhjes Demokratike të Kosovës që nga themelimi. Aktiviste e çështjes aftësisë kufizuar, aktiviste e çështjeve humanitare. Punën në gjimnazin Gjevde Doda për 20 vite, prej vitit 1980 dhe me vitit 2020. Pastaj angazhimi në ushtrinë qëllimtare të Kosovës në vitin fillim të vitit 1998 dhe në përfundim. Pastaj është angazhimi institucional. Kam qenë për 15 vite këshilltare Asamblejës Komunale të Prishtinës nga Lidha Demokratike e Kosovës. Do më thonë, prej 2002 dhe në 2017, 4 mandate ishin. E kështu me radhë aktivitete e angazhimet e tjera. Diçka për familjen e juaj, për fëmirin, se e kujtoni? Unë, para se të filloj përgjigjes jam në pyetjen tuaj, kisha dasht të falenderoj familjen time, bashkëshortin tim, fëmijët e mi, Norën, Ilirin, Gencin, për kontributin që kanë dhënë ata që unë t'jem e gjitha këto aktivitete. Po? Jetojmë në Prishtinë, në lagjën Kodër e Trimë, tash për balë parkut të Abris, si familje. Para 3 vite që na është bashkangjitë familjes tonë një zonë një mrekullueshme, nusja e djalit të madhë. Po kthemi te familja... Jam mirënjohëse, të lutëm, nëse kam mundësi të vazhdoj, jam mirënjohëse gjithë atyre që më kanë përkrah në aktivitetin të bashkëvepërtarëve dhe bashkëvepërtarëve, të afërmëve të tjerë, dajve, që shkollimin atje e kam kryer, shkollimin e mesëm, pastaj të falenderoj edhe tezën time, edhe bashkëshortin e saj që këtu në Prishtinë në momentet kur nësë kishim mundësi si student të financohemi, na ishim të ata, kur ata të kishim asë për veti ka fshatën e kurës. Që bashkëshortin e saj ishte edhe kushimi i parë jemi dhe i burgosën politikë dhe gjithë të tjerë që kanë kontribuar që më vjen keqë që nuk më rritë, po më kujtonë, apo në po rritë i përmendin tash. I falenderoj për krahën që më kanë dhënë. Unë kam lindë në pyetje, tu e po përgjigjem tash, po? Në fshatin Logj, me një tetit, 1955. Kam lindë një familje të madhe, 26 antarëshe. Kam lindë një familje e cila ka pas rëndë, ka pas rregull, ka pas respekt. Çdo njeri ndaj tjetrit. Një familje çdo kush që ka ditë përgjegjësitë, obligimet dhe detyrat e veta. Një familje që shkollimin e ka filluar edhe të mashkullit edhe të femrës shumë herët, që është e njohur për këtë si familje. Kam lindë një familje ku edhe odën e burrave e shfrytëzonin për të biseduar me miqtë, dashamirët, me afërmit e tjerë të tutur. Në rast kur atëherë organizoheshin darka e lanës, organizoheshin, i thuaj atëherë, po e thëmë me të fjallët, si thuaheshin atëherë, të djergat që në ndeshin bishkë dhe kur këtheshin rësi shenë respektin dhe e sa që në janë këtë janë tarë që kanë qenë të familjës për atje të mposhën. Pastaj darkat e postermave, gazmendet të ndryshme për kanëgje që dasme e tjerë, që i përmendi këto për i të asaj se ishën ato odë ku bisedohej se si të rezistoj gjendis e kohës në të hershme, se si
faktikisht të përkrojnë familje, se si ti përkrojnë fëmijë, se si ti përkrojnë përgjithësi gruan. Deshta mund dalë, se po ndërprej, po deshta mund dalë pak ma shumë të këto darka e lamës, shumë interesante. Po. Është si festa kur është krykorja, po më duket. Po. A mundeni me na sfjegu pak ma shumë për dikon që nuk e din si janë organizu këto, si është organizu familja, shoqënia? Po, ato kanë qenë, ju e thata dhe vetë se ato darkat e lamës ishën si rezultati i përfundimit të punimeve, më qenë se ata për sigurimin e egzistencës, me ishën me punime të fushës, që u thashtë të dilin në bjesh për të atje, normalisht për të mirë në shëndetit të familjarve të vetë aty. Edhe faktikisht ishte ajo që në një mënyrë që u thashtë edhe pak më parë me qëllim të tubimit për të bashkëbiseduar për çështje me interes për familjen, për gjendjen e kohës atëshme e të tjera shfrytëzohesh në ato. Familje, kam lindë që ka qenë thjesht tolerante, ka respektuar të gjithë, ka dëgjuar mendimin e tjetrit, ka dëgjuar mendimin e fëmisë edhe të femrës, dhe gjithë tjera. Kush bisedo qysh në atë kose, si më në mundë me ndimu në ato oda atje, si mundë me ndimu edhe gjendjen e kohës komi për t'i taj kaluar këto vështirësi dhe për t'u emancipuar ma tepër. Dhe kanë arme për fundim që shherë që vëthash, që t'i shkollojnë djen edhe vajzat. Për e saj familje që shë 53 në kemi djemë që kanë përfundu gjimnazin atë ko real 5, do më thonë është përfundu kur ka fillu, logaritit shkolle, fillore që është kry shkolla mes me 4 vjetë, 53 në kry. Po edhe të femra, do më thonë, aty ka faktikisht është dikun për të 50 që ka fillu shkollimi. Në atë familje ashtu, kemi jetuar dhe i dikun ka klasa e tretë të shkollës fillore, me qenë se pastaj u aty ishin familje që baba jeton të me vlezër të vetë, familje të veta. Pastaj djemë të aqës babes. Dhe u rritë numri dhe i pa mundësi për një komoditet më të mirë, u deshtë dhe më thonë që në të kalon me baba me aqë lartë në një shtepi tjetër, në periferi, të fshatit Loqë, atje në sërbisht i thuj Bërzhenik dhe në Shqipe lajthisht. E theksova edhe atë emër dhe këtë se ishte problem nëse përmendshe emrin Bërzhenik kritikoheshe për atë se e ka emrin lajthisht dhe andaj ti dush të flasi shumën tonë. Printemi, baba im ka qenë njëri urtë, njëri meqër, njëri e njohër për të tolerancë, një është ndashës i madhe, njëri që e ka respektu femën shumë. Nana ime të regonte që kur një jetën time nuk e kom pasë ndo njëherë një përshqimim fjallës time, apo të punës time, apo të angëshin time, ka ndëgju fjallën time, më ka respektu. Lejon të theksoj diqka, nga jo që gjithërën bon, ndoshta ka qenë edhe një motiv për posasaj edukimi që ata ma kanë bërë një përgjësi, ka qenë edhe një motiv që në këto aktivitetit jam kur unë e krejva shkollën fillore, dhe normalisht a i kishen krejtu më përqe që qëfar në radion, në shvili qysh me ku radion, përshkak se me mujtë me ndëgju diqka ma tepër e tjera, në lejon të odën me shfrytëzu për pësim, për krejtjerë, në një farmion që kemi pasi bibliotekë dhe odën për me mësu. Edhe të më përcjellë se që ka po lexoj, apo lexoj vetëm libra të shkollës, apo lexoj edhe diçka tjetër. Edhe më ka përcjellë se ndonjëherë ndonjë prej librave i kom mbështjellë. Sepse ato ishin libra të ndaluar, kur ishin të mbështjella, jo që e frikoshe për familjes, por në atë e më shanë qanë, do shta edhe aty dhe aty që me mujt edhe mi atë regu shoku të shoqën bashku moshatarve të mi edhe të ishe mos për e haroj dikun edhe pastaj ati e vunë të jo vështi, po edhe familja. Dhe aj me thiri në konë që i shkoap e regjistrimit për shkollën e mesme. Me bisedu. Ta isha deshta me pyti qka. Jo me bindu se ti sigurisht se me ndonë mu shkollu. Për cilën gjatë ti edhin që
edhe unë ja kam qenë edhe ja përsimimi edhe të ferës. Por tha, i kam dy kushte, nëse mundesh e mi plëcu. Se për dyshe nuk të kësha bëha dhalë për krajnë. Edhe unë dhalë e pëndeqaj. Bab, cilë është e kushte? Dhe kushti është që një, mos të ndërpresë shkollimin, spaku pa e bërë edhe fakultetin. Se ka nevoj për një ngritit intelektualit të femës. Ma të mave. Kushti tjetër është që të dije që e merë. Jo me shfrytëzu vetë për me gjetë një vend të pune, por a dije me shfrytëzu për faktikisht edhe për shtetin, për popullin. Sepse kjo gjendje nuk më ndërrova gjithmonë. Besom që Kosova duhet të shkoj një rrugë tjetër, ashtu që më taj. Një rrugë që duhet me qenë vetëm. Duhet me qenë në shtetë e cili faktikisht u dhiqet nga vetë qytetarët e saj, nga popullit shqiptar. Unë i thash, ba, ata me mene se Unë mi plëcu këto dy kushte? Tha po, basë shkafit, që ju thash pak më pasi e i përcjeli një fatë një jo ndështa për diska tjetër, po ndështa kështë qenë të knaqë, ajo se unë po ndëgjoj për shemë radio televizionë shqiptarë atje, po ndëgjoj ato libre atje, se veç është ai, që më thonë, një përpjekje imja për të formësu një ideal për të kontribuar kompet. Edhe tha po, tha se unë pëndëgje këte edhe këto tjere. Dhe janë ato që mendoj si. Dhe unë do të përkraj tha, faktikisht me të mundësit e mija që i kam, nuk do të mungoj përkraja ime. Dhe shta me pyte dhe diqka për babën e juj. A ka qenë gjatë luftës dytë botore ndo një levizje aj, apo? Jo. Jo? Jo. Jo, nuk ka qenë, ju thash ka qenë, familje nuk ka qenë njërë si familje që ka kontribuar në këtë drejtim, po format tjera jo kyqe direkte. Edhe dhe shta me ju vetë për libra, cilën kanë qenë ato libra që keni lezu, që kanë qenë ndalume, edhe ku i keni gjithë? Përshemë që atë vete gjakot, edhe ndërmaqit, edhe sa tjera që është më rrëtë, që tash ndoshta pak më kanë ikë për imandje, po janë ato që e faktisht. Ka qenë karakteristike se edhe nonën e kemi pas punëtorët madhe. Ka qenë një grua e mesme, një grua e fort, një grua e zoje, një grua punëtore e madhe. Një grua që, si që thot popne, me thënë të duarve në ka shkollu. Me punëtore, për këndër punëve që ka pas të shtëpis. Kryte një kosisht punë të shota. Punët e shtëpis si e do rendi, që më qenë se të shkallu në një familje vetëm e a gjallar si zonë një shtëpisë. Pas taj punë të fushë, se duhet me punu se familje janë në atë kohë jeton të me të ardhënë që i cjerte nga punimi i fushës, nga blektoria e këshëmëralë. Pas taj edhe duhet të punon të punë dorë si që lëmi me qantat të ndryshme e tjera. Po në këtë dritim nuk në ka pengun do njëherë ku në ka pas e kemi me mësu, se do duhet në demoni, punë shtëpije, apo punë dore. Mirë po, me thënë të drejten edhe unë, edhe motën, kemi fillu qysh të reja të punon punë dore, punë fushë të ndimon familën, kur ata kanë pas nevoj. Se na ishën motër e madhe, ka kryme, se ajo tash ka vdek, 7-8 vjeqara pasavje. Edhe në atë ku, ajo ka shku vetëm në një 4 vitet e para, ka qenë zanë se shkelqyshme në shkollën filore, mirë por rëthanët e kose pa mundësia me qenë se shkollë filore nuk ka pasë fshat, o deshtë me shkollën një fshat tjetër a ushqyq. Edhe ka qenë mështirë për më mundë me shku se s'ka pasë me kanë. Faktikisht edhe, do shtë edhe rëthanët e kose që në atë kohë njësaj nuk ka pasë fillof shkollimi i femërës. Edhe na ju ndimu nënës që shtreja me fillu me punu, me ndimu punëtore. Unë vetë kam fillu me punu punëtore, bështë prej klasës 3 fillore,
për shumë thuar me qërapa apo tjera për ndonjë bluze që akon murt në atë ko. Ta shlogarit një fëmijë jasaj ko për ishë një vojët e tila. Pas taj qysh prej klasës faktikisht shtatë, sa e këm kry klasën shtatë të shkollës fillore kam qenë. Ndoshtë hala pa i bo 13 vjetë. Kom pasja jo ka ishte e zonë shumë e punë dhe për në sigur me ble libra të gjana tja kish fillu me pregadit që vlemi të është nësa një blesë. Dhe te faktik ishte punoj, po shumë kohë që atë kësë kishte mundësi dhe shishen për pikët që po vazhdo me punu dhe unë i kërkova ka qenë njërë ka e babës një zonë plak aty të mësaj. Qysh me bon, dhe fillova mësova se e disha se nuk më lenë se të të rej, edhe për lukë mësimet, fillova të mësova, dhe e kom, do më thamë, prej atër kom fillova me punu që unë motrat, edhe kështu kemi kriju mundësin që të shkollohemi vla motra, edhe që është me vërë se unë edhe unë pastaj. Sa fëmi jeni ju në familje? Katër kemi qenë, të është motra madhe, 10 post, ajo ka vdekë, trejemi, një vla e dy motra. Vlave ka të përfunduar shkollën e lartë komerciale në UBI, ka fillu me fakultetin ekonomik këtu në Prishtinë, mirë po jetë ftesë për shërbim mushtarak, dhe kur u këthy, vazhdoj në shkollën komerciale, se i pranoheshin disa provimi për fakultetit ekonomik, dhe me qëllim që edhaj të përkra familje, të videj të vendi punës, të mundohen që ma shpejt videj drejta e mundësi, dhe përmëndoj shkollën lartë. Unë, si që thashe, kam të kryu fakultetin filozofik, kurse të rënjime tjera tja, ato është një diska tjetër, po motra ime është e ka të kryu edhe masterin të juridikut, është kryetarë gjukatës për kundërvatje në Dragash, që ati është të martu. Kure keni vazhdu shkollimin e mesëm, si keni marrë vendim me shku atje dhe a ka qenë pështirë, në sigurin pej, e keni vazhdu? Unë ju thash ma parë jo në pej, se që i falendrova dajt, për asyë se për fshatit tonë, po për fshatit e kom kërë në gjimnazin për Lëzërit Frashin e Deqan, dhe kom banu të dajt në fshatin Isnis, se aty ka qenë ma ofër. Në lojtë për më shkune, unë isha interesu me më shkune gjimnazi. Dhe gjimnazi në të konë 11 majit, është për Dripejani, ishte shumë lartë gati të kryka Europës. Për më shku për fshatit lojtë, nëse e kështë ndrimin e paraditës të dimit të deshke dhe për tërë, munis. Edhe unë si të shkoj e ati për fshatit. Se s'kisha me ka. E të dajtë shkova, atje kom dajtë gjatë shkovës e mesme, për arsye se në të ndryrimet këm pas fatin, aty ka qenë një familje që ka njëtu edhe vëllëzërit e nënës, dhe a gjallartë e nënës me familjet e tyre, me djemët e tyre. Këm pas fatin që aty paradite kanë punu djali agjës e nënës, atje mi punë në bibliotekë në Deqanë. Edhe daja ka pas, ka qenë vlavi nënës, Aliu ka qenë një burgosën politikë, që ka pas të kryrë atë ko, edhe shkollën mesme që atër në atë ko, në pej, gjimnazin real, mirë po është burgosë për aktivitet politikë dhe kam bajt 6 vjetë burgë në Idrisovë dhe ja kam marrë të drejtën në shkollimit dhe aje ka pas hapë, kër është artu ka marrë një zanatë për punimin e dritare dhe dyrëve dhe punante e ka pas hapë një punëtëri për më mbajtë familje në Deqanë. Dhe në momentin, në kohën, kër ndoshta unë nuk ishte shoqe dhe shokë, se kishte dhe shoqe dhe shokë, prej më këthy me shku në shkollë, se më këthy, kër ndo njëherë në qëllante që me pas një orë ma shumë ata po unë i tjetër, a im pritke dhe unë bashkë me te këthesha, pra ndaj edhe këtu kanë qenë ato që më kanë shty mu më shku atje. Kom pas një përkraje madhe rrëth nga zhimit në mësim atje, thjesht, ku nuk më pengonin kushim që po mësoj që o gradë, burat, fmitëve të tjere, për qëka jam shumë ignorëse. A ka qenë ajo diqka që është pranu, apo ka qenë jashtë zakonshme një femër mu shkollu prej asajane? Nuk ka qenë, se ju thesh në si familë, për neve si familë, ka qenë në shpe, ju thesh femërat tonë, nuk jem gjenerata e parë femërat familës tonë që po shkollohen.
nuk e di si ka pi tjetër, po më thashë babë e thati, e shë mos më ndo që shpërpresin tjetër, më ndo që shpërpresin nasë, nasë po dojmë një femër të ngritu, një femër që përgatitet për jetë, për komë e tjera, edhe nuk kom qenë gjerata e parë, po është prit mjaftë mirë, edhe fakti ishte ajo një përgjegjësi e madhe që ne lejoheshim për me shku në shkollë, për shkak se në një farë mënyrë ti e bartëshe edhe fatin e femrës të asaj kohë. Se nëse do duhet të mësojim shumë, të silesh e mirë, të bëj atë që duhet të bëj që është pëndeshme, mërashme, që të përgatit për jetë, se në një mënyrë, ti si kur bëj të tjera veprime, ishtë fati se ja mbëllë që fatin e tjera për më shkolluse. Qa që ka bënë femrat mi që më shkollë? Dhe ishte dhe kjo një përgjësie janë që për posë për vetit duke me menduat për fatin e femrës, që ka ma tutje. Gjatë shkollimit mesëm, a keni marrë pjesë dhe ndo një aktivitet kulturor, apo ka pas organizime tila? Po menoj edhe në shkollë, po dhe jashtë shkollës? Me thonë të drejten, nuk kom mujtë me marrë shumë kohë për arsye se unë që ta shotoje dhe duhe mësimin me kry dhe me ata që kisha me utu duhet të ktheje atyre. Po në mirë kanë qenë do ju forme organizuar angazhime të rinjës të asaj kohë, ka dhe cilës edhe timi, për shemë bisedonim se si qka duhet me lexu të ashtë, cilat libra je ka lexon ti, hajde t'i ndrojmë, hajde të ndihmojmë njëri tjetër me libra nëse ti s'kishe ku të mja dhanë, për shemë libra të tua për shkak se gjendja ekonomike jo gjithë dhe që ishte mirë, rreth asaj se si mja dhanë në mirë që me vazhdu për mësimin, me mësu ata e kështu më radhë, jo dhe qka veçanë, nuk kemi pasë. Si kanë qenë raportet në atë kohë, për shembull, me edhim që kanë jetu edhe sërbët në atë kohë, a ka pas ndo një... Aty në deqen nuk kemi pas, nuk kemi pas, në atë shkollë, nuk kemi pas. Do me thonë ka qenë shkollë Shqipe komplet? Po, shkollë Shqipe ka qenë. Mirë. Dhe ishta pak ma shumë me undalë tek familja juj, se në tregut për jetën që ka qenë. Më thonë, shumica e familjeve në rafshin e Dugagjinit ka njëtu në përbashkësia dhe ka egzistu një hierarki. Si ka qenë ajo jeta, për shembull, në familje, ajo organizimi edhe shpia juaj, ajo borri, si po ju kujtohet juve gjithë kjo? Ju kujtohet shumë mirë. Ka qenë një kullë ajo, atëshme që deri në një kohë caktuar na i përmbushin nevojat tonë si familje për komoditetin tonë, nevojat e tona. Po në kohë në momentet të caktuar me mërkuptimin e gjithëve, si që thash në kalonë në shtëpi tjetër, po ju thash edhe ma përpara, aty ka dominuar një rregull, një rend. Jo imponim, po një ndarje detyre dhe përgjegjësive cilët çdo njeni e kryenin me përgjegjësi, po edhe të e përkrahin njërin tjetër. Për shembull, zonja e shtëpisë kishte ato obligimet e veta, zonja tjera kishin për detyrë ndoshta ajo që me tri ditë e tjera që për shembull të dikush të përgatit ushqimin, tri ditë tjetër të pastroj shtëpinë e ato tjera, tjetë për shembull të angazhohet në punët e fushës e kështu më radhë, dhe ndoshta ajo formë e organizimit ka qenë si një lloj mekanizmi, një lloj organizimi një shtetit vogël, aty të familjar që ka qenë shumë harmoni. Pastaj keni përfundu, do më thonë, shkollimin e mesëm. Po? Ma tutje, do më thonë, e keni dhonë babës një premtim që keni me shku? Po, në shkollën fillora ishte, pasi me fillut mesëm. Po, do më thonë që keni me vazhdu dhe me fakultet. Po, kur ka ardhë rasti, si ka ndodhë kjo? Si keni marrë vendim? Për me shku në fakultet. Unë ju thash pak më parë se vëllai im ishte në fakultetin e ekonomikë që studiova. Edhe vetë kisha një orientim, ndoshta para praktikisht me qenë se faktikisht studioja ekonomi. Mirë po, e kemi pas profesor që është mirë me theksu këte, nuk më kujtojnë bjemi po cace e ka pas të historisë, edhe një profesor që që regjistë që ata a i ka qenë i fshatit i shnisë, nuk më kujtohet e më qëtash, po kanë më bërë ata që më kanë ndryshu mandin që unë të kthejnë a ka shkencat shësore. Arsua se ne atër plenë programet e gjana si mësoshin, nuk ishin ato kretë cilat
është fascinaliteti për shqiptarë, pozitivit jenë, do shtë mësëshin ma shumë për historinë e Jugoslavisë, po. Tjera, e këto tjera, apo mjë është në sociologi që ta është drejto që është jakomtarë dhe tjera, edhe ata kanë qenë cilët në një apo në një tjetër, ka pas të nështë e kuneve në kanë thonë, për shemë, mu mi bisedu me juve diqka? Po, po në përso. Qka është në pyetje? Këto gjëra si kemi në libër nuk janë si duhet. Nuk janë ato që janë tona, janë ato që kanë neve në bëjnë timsoj. Në bëjnë mirë për timsoj si kom. Po, nëse jo, më premtoni që në të merim i bërë se në editarë të ashenojmë ashtu që është në letër, në plane, dhe unë t'ju shpjegoj historinë e popullit shqiptarë, atëve që ju doj me mërujt se nuk planë me bashkëtu. Mm-hmm. Edhe në jo këmi dhamë fjallin që për shumë e profesorës të të gjithë që është të shpikoj që është në kumëtare e tjera. Dhe faktik ishtë komin, që atje ishtë si mas format të planëve që është e parashikum atje, dhe në jo këmi dhamë faktik ishtë po mentoj printimin se në nuk do të informojmë asgjë, se në fakt në mjë ajo edhe ishte një diçka që edhe nasi vetë si individ që mund të më të ndërprejt edhe ati punë, edhe neve shkollimi e tjera, dhe na e kemi mësu shumë mirë historinë aty kombëtare për ti, dhe që është në kombi për sociologjisë e tjera, dhe që më kanë bëmë këty ka shkenca shoqërore. Dhe prej ati orientimit që të rëbëllove është në fakultetin ekonomikë, është të qëllimi që edhe kisha pak dëshirë, po dhe qëllimi që librat e ti, gjanat e ti, me shqytëzu, me qenë se të është, po më ndoj për me mutë me qështën financara ma letë me kalu, po me qenë se orientohë në drejtim në vitin 73-74, u hapë dega e parë, filozofisë sociologjisë, që ajo një familje mu një përmbushi ato që ka unë kërkoja, dhe erdhe më regjistrova në degën filozofisë sociologjisë, ishën gjenerata e parë. Nësi gjeneratë, pak më parë pytë me rrethonat e kohës. Ajo ka qenë periud e diferencimeve politike, një periud jo e letë për me studiu edhe tjera. Mirë, por në, si gjeneratë, kemi pas një fatë madhë shumë, se shift katedrës e kemi pas të madhen profesor Femia Gani, mm-hmm. i cili si vajzat e ti, si djemët e ti, është kujdes për neve. Cilën nuk i mund kur me përshëndet për para, përse me përshëndet. Ka ardhë koha e provimeve e tjera, e ka ditë që jepshë provimit kur e i dhesi dhe. Ka qena e që ka ditë me të këshilu që ju thashtë se kanë qenë diferencimit politike. Këtu du është më rrujtë, këtu du është kjo. Ai thjesht nësë është një orgjinia dhe përkushtimi për të mirën e kombit, ai ka qena. Se të ke ndi profesor më sullat për gjitha këto gjana, neve se në mërëm, jo se është përgjithsia jamja, se jemi ka përgatisim gjeneratat e rije për shtetin tonë. Andaj duhem t'i përgatisim të rije dhe t'i shkollon, t'i nëzisin që ata t'avansohen ma tepër, në mërë që se të tili duhen shtetit tonë. Saj për këtë jetës kulturore dhe këto tjetë, ka qenë ajo që jo nështë a që begatëshme që të themi kështu si organizimi studentore, se ishte ajo kohë që ma tepër ne e vizitonim teatrin, e vizitonim kinon. Ishte në të kohë edhe, që me thanë, edhe korzoje, në qendë të qytetit të shkur Sheshi, Skënderbeje, këto tjera, të ty Zahir Bajazit, ka qenë një fond tjetër, po aty ka qenë mramja ajo që, që me thamë, dëshime të takoshme tjetë dhe dhe me prelaksimet forma tjera. Si ka qenë atmosfera aty? Po jo, ju thashe, ka qenë një moment që ti ke mund të taku një zmi, po me kemi mendimet dëshme tjera në korzët nëse po flasë. Të tjerët nuk ka qenë e lejtë, se faktikisht ju thashtë se ishte kohë kur ishte shumë fështirë të bërë diçka që nuk i konvenon të regjimit të atërëshëm. Sepse moshëm edhe me hupë shkullimin e këshumë radhe, moshëm i bëndam edhe familjes e tjerëve,
Po, me gjithë atë, kemi qenë, po flasë nësi gjenerat, kemi qenë një gjenerat kompakt, një gjenerat e mirë që të shfati, dhe shumë qëka kemi mund me përjetu këtu i pas për asyur se të studio shkenca shësorë, dhe mos dëshmërisht edhe mës me darë nëzitesh e tjera për me qenë, për të punuar diqka ashtu që duhet drejtën, se beqë je edukuar në drejtën. Na, ju thashe, kemi pas fatin se vetëm ajo që ka darë vetë me gabuse, ndryshë s'ki mund me gabuse, kemi pas këshiltarën e madhë, profesorën Femiakon.